Presidenti Amerikan Barack Obama në mesazhin e tij të vitit të ri premtoi bashkëpunim me republikanët për të ndërmarrë reforma të rëndësishme, me theks të veçantë rritjen ekonomike dhe uljen e papunësisë. Brenda pak ditësh do të krijohet Kongres i ri, me njërin dhomë të kontrolluar nga demokratët dhe tjetër nga republikanët, të cilët tashmë kanë përgjegjësinë e përbashkët për ta çuar përpara këtë vend, tha Obama, ndërsa i uroi amerikanët për vitin e ri. Presidenti premtoi se do të bëjë gjithçka që ka në dorë për t'u siguruar se ekonomia amerikane do të shënojë rritje gjatë 2011-s, duke krijuar vende të reja pune dhe duke forcuar shtresën e mesme. Mesazhi Obamas vjen pas të dhënave pozitive ekonomike në mbyllje të 2010-s. Departamenti i punës deklaroi se papunësia ka rënë në nivelet më të ulta të dy viteve të fundit, duke sinjalizuar një ecuri të mirë ekonomike për 2011-ën. Megjithatë, Obama premtoi se ulja e normës së papunësisë në 9.8% do të jetë e vështirë, edhe pse rimkëmbja ekonomike po ecën me ritme të pëlqyeshme.